Herë mirë, herë keq, çka me bo? Po ja dalim të qysh. Ka pak me hekra, ka pak qëtu, çka me bo? Me kanë jeton këtë sokol? Jetoj me gru, me fëmi, Sa fëmi? Jemi veti katër fëmi, gru janë. Për çka keni nevojë ma shumë sokol? Valla, i kena nevojë për gjana shumore, Dhe më thonë veç ca dolin e keni edhe. Edhe i sobë. Më thonë që kjo sobë edhe që kjo banjë është. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Gjakovës, saktësisht në fshatin Janash. Kemi ardhur me e vizitu një familje. Po shkojmë po ja trokasim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me dalë ndihmë e mos me harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhura, ndërto me zemër. Mirë mëngjes. Mirëmëngjes. Se jeni? A jeni mirë? Po, mirë, ju. Qa po bani? Qa, valla. Se po kalani? Valla, në qesh, të mirë ju? Mirë, faleminderit. Kena dalë me ju vizitu pak. Ani, faleminderit, Allah. Qysh e ki emrin? Sokol Fetaj, Sokol Fetaj. Po. Sa vjet? 33. 33. Me kanë jeton këtë Sokol? Jetoj me gru, me fëmi, Sa fëmi? Jemi veti katër fëmi, gru janë, Katër fëmi. Dhe më thonë gjashtë antarë. Gjashtë antarë. Çfarë moshë kanë fëmija, Sokol? E, qika është 18, djali 15, ajo 20, kjo 4, 13. A janë të shku në shkollë? Po. Ku? Shtu e kem në Osel, thirrët një katuns. Në Vësel? Po. Në fshat, afër, a? Po, fshat. Okej, këtu janë ushi. Po, janë ushi. Okej. A je të punu diçka, Sokol? Valla, ka pak shtu me hekra, me sysi që janë në për katun ka pak punoj, qa? Me hekra. Diçka punë të rregullt nuk i, a? Jo, herë jo, valla, s'ka. A ke lyp? Kum lypi herë, më kanë thonë po, po thirrë me po pres tash. Po, Për çka, çfarë pune? Valla, punë njonit të i ka do gjamja kështu ishte. Me kështu. Po, me kështu. Kështu Okej. Shamu. Këtë shtëpi kur e keni bo? Kjo është bo 2008 më zgabosha. 2008, kush e ka bo? Një ferë organizatë e konë Caritas më zgabosha. Caritas. Aha. Okej. Qysh po jetani tash Sokol? Valla, në ka pak shtut. Herë mirë, herë keq, çka me bo? Po ja dalim të qysh. Ka pak me hekra, ka pak shtut, çka me bo? Ka pak po punoj shtut, kush po thirr? S'po ka pak shtut. Me bo. Po, fëmija qysh janë me shëndet? Fëmijën mirë, qikën e kom i syve katastrofë. Qa kohë? Ajo, sa shim konë në Prishtinë, e një, kanë thonë me ba operim se ka në 20% se she. E, është një shumë kogja madhe, po s'janë mundësi ti herë. Për mu janë shumë, se për dikon në stacion, është një vlerë dhe 1600 euro. Po s'po kemi herë, po presim tash me dokumenta, me krejt që i kom. Shumë bo. Me i dare qysh e keni punë, ta Valla, po keni me oj. hongër me pi. Boll pak. Pak. Boll pak. Boll pak, valla, bla. Shumë bo. S'po ka. Apo merr një farë sociali diçka Një jo? social e marr, po, e marr 150 euro, 150. Po. Shtesat e fëmijëve apo i merrni? Po, për dy fëmijë, Mirë. Po, për dy fëmijë, po. Okej. Qa më bo? Ndrua keni pas për dimra? Vallai, kena pas A shtëpia pak. ftohtë shto, jo? Shtëpia është e ftohtë, është e ftohtë, dhe drum mi ka fal njani, shku i kum morë, i kum prum. Ftohtë është, shprejti nuk ka prish e kim si jashtë. Po ftohtë është me një termo ku nxehim ka pak shtut. Po. Qa më bo? Për çka keni nevojë ma shumë se ka? Vallai, kena nevojë për gjana shumore, kena nevojë për si qik. Me ngajt mas doktorëve, stu terapia, stu sene, shtrajt jam, s'po kem as qysh me bon. Shumë problem. Të shpenzime të rryme të tjera apo më një. Vallai, sociali për nej zbret. Sociali se me bon me pas, s'ku m'ja dali, s'mu ja dalim ashtu tis. Nuk mu ja dalim tis. Me social, ka herë ku po kemi pagujmë, ka herë s'po kemi. Ka herë pe kusin, ka herë s'pe kusin. Shumë, që shto. Në komunë diçka, keni bo farë kërkese për shtëpi, më ai Kena në vema bo- diçka. Kena bo herë kërkes, Aha. pritet thanë, po vim, po vim, po vim, se narë kush, s'kem kur gjonë herë për herë. Dhe që të kem qitë sobë dhe, do me thonë qitë salon edhe i sobë që aty, s'kem kur gjonë. Okej. Dhe më thonë veç ca dolin e keni edhe. Edhe i sobë, Ah, okej. Edhe banjën. Edhe banin, po. A mund është qëto me qelë, Sokol? Se janë 300 euro janë prej mërgimtarëve. Faleminderit se Allahu i shpërblet të gjithëve. Amen, tome, inshallah. Faleminderit shumë për juve. Shumë faleminderit se ai që ka kontribuar dhe ai që s'ka kontribuar, faleminderit se Allahu i shpërblet. Amen. Edhe me hongër me pi jo kemi ble, Sokol. Shumë faleminderit. Inshallah, kanë me pa njerëz videon e kanë me ndihmu. Inshallah, amin. Ai si A di numrin e telefonit po, për ma, po, a e thu? Po. Thuje. 044 Po. 689 053. Ok. Hin mrena pa kallxoja gjendjen e shtëpisë. Po. Mac. E unë t'i afroj ushqimet. Sa me jetu ka pa kështu. Që ta mi kanë falë. Edhe këta mi ka blerë njoni. Faleminderit për ti, Allah e shpërbleftë. Qështu, po na një ka pa kush po ka mundësi. Diku mirë, diku keq, është kemi votësh. Që ty është, ajo është e vllata nej, do të thonë që kjo sobë dhe që kjo banjë është. Kemi nevojë edhe pak më në vend, me në regu, së të shtëpia se kjo qa dhe për mas shihet krejt, mush me malter, pikse one, ka nevojë për në vend, ka nevojë për të, po kemi nevojë edhe me anë me pije. Allah shpërbleftë.